Rrjeti social Twitter nuk do të ketë më logon e famshme me zogj që të cicerojnë, pronari e rrjetit social multimiliarderi Elon Musk tha të dielën se po mendon të ndryshoj logon e platformës. Së shpejti do t'i themi lam të mirë markës Twitter dhe gradualisht të gjithë zogjve deklaroja i në një postim. Si pas të gjitha gjasave, Twitter do të ketë logon e kompanive SpaceX të cilët janë në zotërim të multimiliarderit. Musk ka publikuar një pamje të një X-i duke ndryquar. Musk tha se ndryshimi i emrit duhet të ishte bërë shumë kohë më parë. Pronari makinave Tesla dhe kompanisë SpaceX bleu në tetor të vitit të kaluar rrjetin social, që prej marrjes së kompanisë nga Musk, Twitter ka kaluar një periudhë të trazuar. Rrjeti social është vënë në qendër të kritikave për mënyrën se si po menaxhohet. Fillimisht, ai vendosi bërjen me pagesë të një pjese të shërbimit, ndërsa më pas deklaroi se do të kufizonte leximin e postimeve me një numër të caktuar.